flasim për anijen turke që mban 102 kontejner që dyshohet se kanë mbetje toksike dhe të dëmshme në portin e Durrësit. Arsyet sepse kjo anije që shihni në plan të parë nuk po lejohet ende të futet në vendin ton, ka pasur një xhiro të stërgjatë në të gjithë globin për të mbërritur e për të rikthyer edhe njërë nga aty ku nisë, për të diskutuar për gjithë detajet, çfarë përmban anija, a do të ketë dëm nëse e lejojmë të futet në portin ton, pse ka një ngërç mes institucioneve, qofshin ato të drejtësisë dhe jo vetëm lidhur me këtë anije, si po përdoret nga ana e politikës, kryesisht opozitës, apo edhe reagimi i majorancës, do të diskutojmë. Megjithatë, pamjet që ju jeni duke ndjekur janë dhe i përkasin rrugës të gjatë që ka bërë anija me 102 kontejnerët që siç u thash dyshohet se përmbajnë mbetje toksike dhe vazhdon të qëndrojnë në radën e jashtme të portit detar të Durrësit. Un kam në studio Artur Meçollarin, ish komandant i forcave detare. Shumë faleminderit zotë Meçollari për kohën. Gjithashtu kam Qerim Ismenin, inxhinier, Sazan Gurin, ambientalist. Faleminderit shumë të dyve për kohën. Të më lejoni ta nis me zotin Meçollari, sepse kam shumë interes të di, zotin Meçollari, pse ka një, po themi deri tiku, ngërç mes autoritetit portual të Durrësit, por po ashtu politikës deri diku, drejtësisë në një anë tjetër, lidhur me këtë anije. Çfarë realisht përmban anija kaq të dëmshme që kërkohet një leje nga prokuroria që të futet? Jo, nuk kërkohet leje nga prokuroria. Prokuroria ka vendosur që anija, që kontenerët të transferojnë në një vend të sigurt nga pikpamja mjedisore dhe fizike dhe të ruhen me kamera 24 orë. Kjo nuk kupton, ka thënë të transferohen. Transferimi do të thotë që nuk duhet jenë më në anije, që duhet jenë në portë. Pra e ka dhënë që ditën që urdhri ka dhënë, vendimi ka dhënë datë 27 dhe ishë komunikuar autoritetet portuale në Durrës në datë 28 në gjithë ditën që erdhi anija. Ky është vendimi i prokurorisë, nuk është kërkesë. Dhe prej dy ditësh anija nuk futet në portë. Se? Ja do të shme. Sepse umori më i madh, dhe tani këtu vinë umori. Autoritetet pas kapital.al, autoriteti portual i ka kërkuar prokurorisë që të caktoj vëndin prokuroria ku do bregzojt anija në portën e Durrësit. Një kërkes komplet nonsens, sepse në fakt vendosje se ku bregzojt anija është një vendim i mithil profesional, nuk është një vendim që lidhet me prokurorin. Sepse unë po t'jem prokurori sot dhe ma kërkom për e di që do t'a marrë dhe do t'a bregzoj mute e vëndin ku bregzojnë tragetet, të blokoj revizjen e trageteve. Ati këtë di unë. Pra ndaj është vendim profesional që e merë aji që merë rogën që quet drejtor i autoritetit portual të Durrësit. E ka aji për detyrë. Është një lojë. Qa aty është të rëndë që kërkohet verifikimi me kamera? Në historinë tonë, 30 vjeçare, ka një ngjarje kur janë blokuar anijet të tila dhe kanë ikur. Edhe këtë për ti kur anisëm ne, zotë Meçollari? Anija aty ku gjendet ka dy rrisje. Risku i parë është anija mund ngri spirancën dhe largohet. Kapja e anijes mbas kësaj është një operacion i vështirë, pasi duhet të bësh bordingun e anijes me forca speciale. Do konsideroj krim pastaj? Pa, natyrisht që bënde krim, por problemi është që kapja e saj përsëri është një operacion special që bëhet nga ajri ose nga deti. Pra bëhet bordingu e anijes dhe anija meret në kontrol nga forcës. Pra prandaj kërkohet vëzhgim 24 orë? Jo, bëhet fjalë vëzhgim 24 orë i kontenierve. 102 kontenierve. Prokuroria thot kontenier të zbresin në tokë, nuk thot të rinë anije. Dakor. Thot prokuroria. Nuk po i zbresin. Veprimi logjik, kërkesa dhe e dyta. Anija mund të mbytet atje ku është. Po. Ekziston se mundsi? S'është ne çudi. Ka ndodhur. Nuk është në ishë qëri. Është kryer një krim dhe për të zhdukur provën do gjendet një mekanizm. Kanë siguracion. Do gjendet një mekanizm për të zhdukur provën. Pra ndaja vendimi prokuroris nuk diskutohet. E ka në fund të shkruar të gjitha agjensi që ka marrë urdhrin, thot, brënda 10 ditës mund të shkoni një gjykatë. Qa dite jemi në tani? Dita 3? Dita 3. Ka kaluar 28 orë. Pyetja shtrohet. Përse nuk zbatohet vendimi i prokuroris? Këtu është dhe e gjithë kjo munges transparentse që ndodhë nga qeveria shqiptare, nga institucionet dhe qeveria shqiptare, për mua ka një domethënje. Ka ndonjë interes të fshehtë tani?
janë shkelur ligjet me qëllim. Sepse, shiko si problemi, në çdo vend të botës ndodhë që anijet ikin me kontenirë me mallat të rrezikshme. Mos temi që ndodhë vetëm në Shqipëri. Por mënyra e qasjes, se autoritetit të shtetit, ndaj një ngjarje të tillë është e ndryshme. Në qoftë se do ndodhte në një vend europian, shteti do ndalonte dhe do zbulonte deri në fund, jo vetëm prokuroria, por dhe institucionet shtetërore, duke bërë hetim administrativ, se çfarë ku është shkelur ligji. Në Shqipëri, kjo gjë nuk ndodh. Në Shqipëri, fshihet e vërteta. Del një ditë mbasi u kap largimi i mbetjeve, që u deklarua nga zyre Bazelit, doli ministrja e transportit, tha, autoriteti portual nuk ka asnjë faj në këtë. Ka si pas jush? Më falë, autoriteti portual ka dhenë me koncension menaxhimin e hapësirës portuale. Nuk ka dhenë sigurin portuale me koncension. Siguria e vazhdon ta ketë ajo? Portuale... Se ban përgjësi, po thoni. Po, çështja e sigurisë kombëtare, nuk e vetë siguria kombëtare me koncension. Siguria e portit është e unifikuar në një dorë të vetme, që quhet autoriteti portuali Durrësit dhe nuk jepet me koncension, ka dhënë menaxhimin e portit, shërbimit. Nuk ka dhënë, pra, dhe 102 kontener, kur zbulohen lekët, dikush, nuk lejojmë shumë se 10.000 euro, dikush ka marë 10.100 euro në xhep, i zbulohen. Si ka mundësi nuk zbulohen 102 kontener që hynë e dalin në për... Pra, duhet kuptojmë që nuk është diçka e rastësishme. Dhe veprimet e mëpashme, mbas zbulimit të ngjarjes, dhe një jetë dyshimit të ides që... Të japin të kuptosh që diçka ka ndodhur, nuk është e rastësishme. Sepse... Që pra të në ndodhin mbas 10 ditër, se thata fati ko orë 10 ditë? Për 10 ditë duhet që... Ne 10 ditë nga bëhen si sot java. Në qoftë se autoriteti portual nuk është dakord me vendimin e prokurorisë, brenda 10 ditëve mund ta çojë gjykatë dhe ta anulloj gjykata vendimin e prokurorisë. Por duhet të zbatoj vendimin e prokurorisë, të transferoj kontenierët në tok, në port dhe të gjej një vend të sigurt. Sazan, çfarë na japin? Inxhinierin. Jo, pse na dëmtojnë se inxhinierin e diun se çfarë do thotë, do kaloj pastaj te inxhinieri, por çfarë dëmi na sjellin ne? Sipas teje, nëse këto 102 kontenierë zbresin tok. Atëherë le ta fillojmë nga fabula që për mua është e zgjidhur, që mbetet e plurit të kompanisë së Kurumit, që në shkësurina dokumenta quhen okside plumbi dhe okside hekuri, unë mendoj që inxhinieri mund ta thojë ndoshta më mirë se është inxhinier metalurgjie, por unë atë që kam diturinë time. Nuk mendoj që është vetëm oksid plumbi apo oksid zinku apo hekuri, por ka edhe metale të tjera të rënda sepse ajo nuk e ndan. Ta zëm një filtr i caktuar të ndaj që plumbi, zinku, hekuri dhe metalin arsenik apo zhiv apo kobalt apo kadmium nuk i ndan. Pra, unë dyshimi i parë i arsyeshëm që ajo që ka dalë nga Durrësi, rreth 82 kontenier, përmbajnë edhe këtë lëndë që përdoret diku një vend tjetër të nxjerrë akoma plumb, akoma zinc, akoma hekur, po unë dyshoj që aty ka metale të tjera të rënda që quhen mbetje industriale, po më të keq akoma mbetje hazardos, mbetje të rrezikshme. Doli nga Durrësi. Kur doli nga Durrësi shkon në rrugtimin pranë Trieste, ku nga 82 kontenier ndahen 2 41-she edhe shtohet një 60-she. Atëherë nga Trieste vjen në Kroaci, ku kemi ndërhyrje në dokumenta.